Të nderuar koleg, projekti që miratojmë sot shënon mbylljen e një kalvari të stërzgjatur, të një prej atyre historive tipike të tranzicionit, ku shteti krijonte situata tmerrsisht koklavitura, që më pas binin mbi kurrizin e njerëzve. Më në fund, mbas një kohe të gjatë, iniciativash gjysmake dhe sorollatjesh rrugëve gjykatave, mbi 800 familje ish ushtarakësh do të gjejnë drejtsinë e munguar. Ka qenë një situatë vërtet absurde, ku në njërën anë për fajt shtetit ish ushtarakët kanë marrë pensione suplementare, dhe në anën tjetër një vendim gjykate i detyron të këto pensione si një gabim dhe i shpallte ish ushtarakët në pension debitor ndaj shtetit, duke ju kërkuar të kthenin pagesat suplementare për vite dhe vite. Me miratimin e këtij projekt ligji, qeveria do të tërhiqet nga 874 procese gjyqësore të ndjekura, pikrisht për shkak të këtij detyrimi absurd të imponuar nga gjykata e lartë vitin më parë, të mbështetur në një skem sigurimi shoqëror suplementar të vitit 96, të ndryshuar 7 herë deri në ditën që po flasim. Në përmjet këti projekt ligji, 800 familje të ish ushtarakëve u falen rreth 111 milion lek të reja si detyrime nda Institutit Sigurimeve Shoqërore, duke vënë vend dinjitetin e një kategorie shumë të nderuar të shoqërisë shqiptare si që janë ushtarakët. Ne kemi punuar shumë me shoqatat e ish ushtarakëve për të gjetur një zgjidhje, sepse ky ka qenë realisht një premtim që u kemi bërë ish ushtarakëve, por nuk ka qenë lehtë. Ndaj unë dua që të falenderoj sot kryetarin e kuvendit, zotin Ruçi, i cili u bën nismtar i këtij projekt ligji dhe që një herë është ka qenë vazhdimisht një nga mbështetësit kryesor të gjetjes të një zgjidhjeje për këtë problem. Mbështetja dhe angazhimi i tij personal sigurisht që ka qenë një ndihmë e madhe për të gjithë në adresimin e këtij problemi. Po ashtu me dakordsinë vetë Ministrisë të Financave, historia e detyrimeve të ish ushtarakëve ndaj Fondit Sigurimeve Shoqërore, e famshmja çështje e borxhit të pensioneve të ish ushtarakëve, fatmirësisht merr sot një zgjidhje. Me këtë projekt ligj mbyllet një remir kalvari që në fakt ishte i tepërt për gjithë ata burra dhe gra që i kanë shërbyer këtij vendi, duke sakrifikuar për sigurinë e tij, mbështetja dhe angazhimi nuk u trajtuan siç e meritonin. Si drejtuese e Ministrisë së Mbrojtjes, ndihem vërtet mirë që arritëm të japim më në fund zgjidhje kësaj çështjeje, e cila nuk ishte thjesht financiare, por ishte po aq edhe një çështje dinjiteti njerëzor dhe respekti për këtë kategori. Dhe nëse hedh syt prapa, besoj që ekziston sot një kontrast shumë i qartë në mënyrën se si shteti shqiptar i trajton ushtarakët dhe ish ushtarakët sot me mënyrën se si janë trajtuar deri dje. Sepse duhet ta themi, ky nuk është vendimi i parë i kësaj natyre që merr kjo qeveri. Vetëm pak kohë parë ne miratuam së bashku vendimin për rikthimin e trajtimit financiar për ushtarakët, duke rritur ndjeshëm të ardhurat për familjet e afro 5000 ushtarakëve aktiv, e duke dërguar kështu dhe një mesazh solidariteti dhe respekti për burrat dhe gratë në uniform. Ndaj ju ftoj sot ta votojmë së bashku këtë ligj që vjen si një akt drejtësie sociale, si përmbushje e një detyrimi të shtetit shqiptar ndaj ish ushtarakëve, por edhe si një përmbushje e një zotimi që gjithë ne kemi marrë vite më parë ndaj kësaj kategorie. Faleminderit. Faleminderit zonja Gjatshka.